I dërguari i posaçëm amerikan për bisedimet Kosovë-Serbi Richard Grenell në disa raste theksoi se takimi i 27 qershorit në shtëpinë e Bardh do të përqendrohet në çështjet ekonomike ndërmjet të dyja vendeve, ndërsa çështjet politike do të jenë në duar të evropianëve. Në Kosovë, ekspertë ekonomistë thonë se përmirësimi marrëdhënieve ekonomike është thelbësor për tërheqjen e investimeve të huaja dhe krijimin e një mjedisi të qëndrueshëm ekonomik dhe politik në rajon. Arjan Zeka nga Oda Ekonomike Amerikane thotë se fuqizimi i bashkëpunimit ekonomik mes Kosovës dhe Serbisë do të mundësonte largimin në praktik të pengesave ekonomike dhe politike ndërmjet të dyja vendeve. Është e rëndësishme që të dyja shtetet, nëse tashmë kanë zotimin për arritjen e një marrëveshje përfundimtare, të pasës atëherë të nisin me konfirmimin e zotimit të tyre për promovimin atyre që njën si katër lirit, liria e lëvizjes së njerëzve, mallrave, shërbimeve dhe kapitalit, po po ashtu edhe promovimin e projekteve të përbashkëta investive, është folur për një zonë të lirë ekonomike, po po ashtu besoj që kjo do të ishte një piknisje e mirë ose një model që pastaj do të mund të replikohej letazi edhe në projekte të tjera. Berat Rukiqi nga Oda Ekonomike e Kosovës thotë se Kosova duhet ta shfrytëzojë këtë mundësi. Raportet e mira me fqinjet apo pozicionimi i mirë në region, edhe sa i përket raporteve ekonomike, është edhe një ndër parakushtet për zhvillim dhe një ndër parakushtet për tërheqje të investimeve dhe rritje të mundësive për eksport. Kosova duhet ta shfrytëzojë këtë, duke e marë parasysh, do të thonë, këtë qëllim, pra që është qëllimi me e kriju një stabilitet politik, me kriju raporte të mira me vendet e regionit dhe të njëjtën kohë të krijoj pastaj kushte që të vinë më shumë investime dhe të rritet eksporti produkteve tona drejt vendeve tjera. Edhe mbi të gjitha ne besojmë që vetëm në këtë mënyrë, duke promovuar një bashkëpunim më të madh ekonomik ndërmjet shteteve të Ballkanit, ne do të arrijmë që të përmirësojmë edhe perceptimin që investitorët amerikanë dhe investitorët e tjerë të huaj kanë edhe për Kosovën, edhe shtete tjera individuale të Ballkanit. Por vëzhgues dhe analistë evropian tërheqin vretjen se marrëdhëniet ekonomike dhe tregtare mes Kosovës dhe Serbisë nuk kanë munguar që nga përfundimi i luftës, përveç periudhës së tarifave prej 100% ndaj mallrave serbe, por marrëdhëniet e tilla nuk kanë ndryshuar marrëdhëniet politike ndërmjet tyre, me që problemi në thelb është politik. Ekspertët ekonomik thonë se përfshirja e shteteve të bashkuara në këtë proces, ndryshe nga deri tani, është garanci për zbatim të marrëveshjeve që mund të arrihen. Ne besojmë që kjo jep kredibilitet procesit, e rrit pjesën e garancioneve për zbatim, se edhe në të kaluarën involvimi e shteteve të bashkuara të Amerikës i ka jep kredibilitet proceseve dhe ka kriju mekanizma zbatus, cilë pastaj kanë pas ndikimin e vetë. Shto këtu që kjo garancë, për shembull nëse kthejme nga ona marveshjeve ekonomike, shpesher janë nënshkru shumë iniciativat mirë ekonomike, po nuk kanë gjetë financim dhe zbatim, pikrisht shkaku i burokracive të atyre që e kanë marë përsipër me i përkra. Në këtë rastën mendoj që mujnë mu kriju edhe instrumente financiare që e lehtësojnë zbatimin e marrëveshjeve, sidomos nëse flasim për ekonominë, duke ditë edhe fuqinë ekonomike, po edhe mundësinë që kanë kompanitë amerikane në realizimin e këtyre marrëveshjeve. Kosova dhe Serbia janë përfshirë në bisedimet ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian qysh nga viti 2011 dhe kanë arritur marrëveshje për një gamë çështjesh, por një pjesë e tyre asnjëherë nuk janë zbatuar. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.